Ai s'ka të bëtu personale, jo. Raportet me sindikatin i kam në atë aty. Okej, okay, Qamil. Me kontrakt. E nise shumë mirë këtë të Ervin Hoxhës, po zakonisht ka një shprehje në strukturat e policisë që kur ministri nuk shkon mirë me drejtorin e policisë së shtetit, punët janë mirë. Si kanë qenë këto dualitetet, ky raporti? Fjala vjen Taulan Balla, Mohamed Rumullaku, Bledi Çuçi, Mohamed Rumullaku. Pastaj më përpara në Edim, Sajmir Tahiri, Artan Didi. Se nuk kanë qenë aq mirë. Në përgjithësi nuk kanë shkuar mirë edhe për faktin e thjeshtë se me ligjin e mëparshëm, një lloj miratimi për drejtorin e policisë duhet edhe nga kryeministri. Dhe kjo e bënte një lloj dublimi të vetë ministrit. Kur kryeministri nuk shkonte mirë me ministrin, ishte drejtori përgjithshëm ai që komunikonte. Apo keni një rast konkret apo? Jo, nuk do ndalesha në rastin konkret sepse janë dhe detaje. Sepse për shembull zoti Rama ka pasur përplasje të forta me zotin Xhafa. Atëherë zoti Rama me kë komunikonte atëherë? Atëherë sigurisht që drejtori i përgjithshëm ka pas. Do dhënë bie zoti ka, po kjo nuk është dhe gabuar në njerë, sepse ka... Me zotin Gledis Nanë. Qeveria ka... Dhe me Ardi Veliu. Me Ardi Veliu. Disa prioritete, dhe kryeministri kur e shef të arsyshme dhe nuk është gabim, por krijon një lloj dublimi të ministrit. Ja, këtë do na sqaroj zoti Hoxha. Zoti Hoxha, jeni linj, po. I bëra një pyetje kolegut, dhe pak a shumë do doja të drejtoja dhe juve, dhe e vlerësoj shumë mendimin tuaj profesional. Do me thënë, në strukturat e policisë ka një ligj të pashkruar, kur ministri nuk shkon mirë me drejtorin e policisë, punët janë më mirë. Tani, si kanë qenë këto dualitetet ministër-drejtor policie nga këta që unë thash? Pra, drejtor përgjithshëm të policisë, Artan Didi, Akit Çako, Ardi Veliu, Gledis Nano, Mohamed Rumullaku, Sokol Bishga, ministra Sajmir Tahiri, Fatmir Xhafaj, Dritan Demiraj, prap Fatmir Xhafaj, Sandër Leshaj, Bledi Çuçi, Taulan Balla, Ervin Hoxha. Absolutisht ajo konstatimi që ju bëni është i sakt në praktik, dhe kjo për faktin se nuk ka drejtor të përgjithshëm të policisë shtetit, i cili merr përsi për një përgjegjësi më të lartë nga oficerët e policisë, që drejtoj dhe të menaxhoj, tashmë janë gati 12,000 pjesëtarë të organizatës policisë, punës policie, i cili do të donte që të vendoste X-in a Y-lonin në role drejtuese, menaxheriale apo teknike, thjesht dhe për hatrin e vetë ose të X dhe aty Y-lonit, dhe puna aty të mos shkon të mirë. Pra, është drejt për drejt interesuar që të ketë më pak kriminalitet, me te për zbulueshmëri, të ketë efektivitet puna e çdo punojësi të policisë shtetit, dhe kjo është ajo që unë po thoja dhe me lartë dhe do ta përsëris, që i duhet një pavarësi e plot, sidomos nga politika dhe të majë një distancë mes forcave politike. Është një vend i vogël Shqipëria. E absolutisht ndikimi i tyre është i drejtë për drejtë brenda organizatës policisë, në emrime, transferime, largime, pse jo edhe në raste konkrete ne kemi parë, edhe në mënyrën se si janë drejtuar, edhe raste konkrete se si janë orientuar zbardhjet e disa ngjarjeve kriminale ku kemi parë politikan apo ish politikan bashkë me drejtues apo ish drejtues policie brenda këtyre të inkorporuar në këto organizata e grupe të krimit organizuar. Po më dishni? Po, pa tjetër. Ja, se nuk e... Në këte kontekst, do thosha që çdo drejtues policie ku nuk shkon mirë me ministrin, është me pavarur politikisht, sepse kryeministri do të kërkoj gjëra shumë madhore që janë prioritare për absolutisht për policinë e shtetit, por nuk hynë në detaj dhe nuk ndërhyn drejt për drejt në punën, pra nuk ka mundësi edhe realisht edhe kohë fizike. Ka ndonjë për ju zoti Hoxha, ka ndonjë çift, po çoj fjalën çiftu, ba, ministër, drejtor policie për mirë që ju e vlerësoni? Në këto vite? Po. Mbas vitit 2013. Mbas vitit 2013 unë do të vlerësoja Gledis Nanun, siç e thashë më sipër, në aspektin profesional. Tani, Gledis Nanun, edhe unë kam të njëjtën, por ti, zoti Hoxha, kam përshtypjen që ti e ke politike me atë, se bëri betejë me kryeministrin ai. Jo, absolutisht jo. Unë këtë vlerësim e kam dhënë edhe në kohën kur ai ishte drejtor. Siç kam dhënë vlerësimin e parë. Jo, të pëlqen ty që ai ju kundërvu kryeministrit tani. Ta themi hapur tani, prandaj e bëni. Çfarë rëndësi ka se ju kundërvu kryeministrit? Jo, ka rëndësi se tregoj një guxim që të tjerë se kanë bërë. Ore, nuk e kam për këtë se u kundërvu, edhe po ti ishte mik me kryeministrin dhe nëse ka drejtuar mirë policinë e shtetit, për mua nuk bën sens.
Unë po flas në aspektin profesional, nuk ka drejtues policie, oficer policie që të ketë rezerva për Gledjes Nanën. Ai nuk i ka parë oficerët e policisë se çfarë bin, as drejtues të policisë se çfarë binë në Kanada. Tani rrebeshi i sulmeve, rrebeshi i sulmeve ndaj Gledjes Nanës nga Partia Demokratike, kur ishte ai drejtor, ka qenë i pa kufi tani, sa bëjmë tani? Po të bëjmë një shirit, po ta kthejmë arkivën aty. Ti po mbyt duket nga ana profesionale, jo nga ana politike. Tani, me thënë drejtën për ty, zoti Hoxha, keq po vjen, po edhe shumë nuk e ndaj dot, se ti ke qenë drejtor i nderuar në policinë e shtetit, po je bërë dhe pjesë politike, se këtë se shmangin dot. Unë nuk e kam bërë fshehur, e kam bërë hapur. Po jo, po nuk e, jo, e para njerë, jo vetëm që e ke bërë hapur, po nuk është turp, është nderë. Këtu e kam fjallë. Por një pyetje kam për gjithë oficerët e policisë dhe njerëz që më njohin. Gjatë kohës që unë kam drejtuar, kam ushtruar funksionin e policisë në shtetin, dali një oficer policie, një punonjës policie, një qytetar që unë kam trajtuar apo diskriminuar në mënyrë diferencuar pse ka padur binje tre tjera politike apo nëse ka ditur. Jo vetëm aq, po unë them zotë Hoxha, unë them që vlerësimet unë di se edhe nga puna ime si gazetar, po e di vlerësimin që janë bërë për ty. Po ti shanese drejtues policie, po do veproje po në njëjtën mënyrë. Unë ju kam thënë komision parlamentar që po të jam i ulur si ish drejtues policie dhe po të them se ish nesër policë shtet, unë nuk i shoh se kush është politikani i majt i djathtë pa parti. Okej, ju thatë Gledis Nano, po me kë ministër? Minister, të ministrat e kam pak të vështirë. Jo, jo, si raporte direkt të Gledisit, se koqidojnë që Gledis Nano ka qenë drejtor policie në Mosgaboj me zotin Sandëlleshe. Dhe me Fatmir Xhafa, me të dy. Zoti Xhafa përveç nga profesioni jurist që ka, mendoj që ka, me aq sa unë mund ja vlerësimet e mia, modeste, mendoj që ka drejtuar më mirë ministrinë e brendshme, ndërsa Sandër Leshe do ma të menë vetëm për gazin lotësjes, për asgjë më të tepër, ka drejtuar në mënyrë ushtarake. Mirë, të bëj një pyetje politike për zotin Xhafaj, ju bët një vlerësi dhe mua më erdhi mirë, me thënë drejten. Por, a ishit ju dakord me qëndrimin zyrtar të Partisë Demokratike që e masakroj zotin Xhafaj kërë ishe ministrë? Në qëfar aspekt a ishon dakord? A ishit dakord, sepse deklarata që ka bërë Partia Demokratike, nda i ministri më shumë, se nda i zotin Xhafa nuk ka. Biles donin më salinde të mërte dhe tyren për historin e partë. Do futëshin atje? Për shkak të punës janë shqetus. Për rasin e teatrit, absolutisht për mua ka shkelu ligjin. Qëpse, unë nuk e ngarkoj me përgjithsi dhe po të ishta pjesë e jetimi, nuk do të ngarkoj e ministrin, po drejtojnë e përgjithshme tjetë me radhë. Por, sepse ministrin në fund është post politik. E kuptova. Ndërsa, vlerësimit e mija si jurist, një asesia i ka drejtuar, ka qenë me i matur, në raport me ndikimin, po themi, në raport me drejtusit e policisë shtetë, mund t'je marrë me drejtusit madhorë, po nuk ka hynë në teknike si që mërtesajmi t'ahirë radion e dilëte në operacion e policie. Nuk është e tyra e ministrit.